여보세요! 여보, 뭐는 깨나? Për kush në tranove? Masi e kini shti kush në deshe, që ka imbu që të pesve. Që edhe ty? Të pesve, shumë. Fajmë dhe. Pa, dhe që ka po me imbu që të pesve shpirt. Më nësh me fol një o pa pare. Në, në mdhejt. Një zet e së në mesa folës. 50 megabajt internet kuëll. Me 5 euro mbushje, veti dhjeti përfitoni një javë tirje falas, 20 SMS-i dhe 50 MB internet falas. Plus i ki 5 euro mbushje me full me krejt operator tjerë. Zë Mobile, e vërtet.